E njerës prej qkafit keni fobi? Prej murmurimet. U, zote dhe unë e koni zmutu të spunmi. Falim derit. Fobi, s'kom as fakti kur gjofit. Po, vetëse në shtutna edhe me një me i do burra ku të rehen edhe absolutisht di shka që të pushka. Po, kur t'i si pak kur t'bëj me vit në aeroplan t'i qështë në shkollë, po, Dita porzit dhe të ndite në qojnë një shumë të tonë, dhe? Qojnë? Po, hajde? Po, na qojnë e fëtë. Po, frosti. Une qaj pi e ditë veç kur jem së mu. Tutën prej venëve të mushta. Oh, për një me? Mdoket, po, se është mdoket tjive të klaustrofobi, diçka që shto diçka. Qa shto diçka? Diçka që shto. E qësh ja bën në aeroplan? A qërë, nuk ka problemi në aeroplan, po për shembol dikun ma veni musht, me po me një une, mes aty. Qa po thubre? Në me thonë, me shku ti në Alula, aty në Arabin Saudite, ku janë shkëmbit dhe dush me jetës mes? Aj, prit. Aja, pak më arës, të hip në aeroplan. Ketë në regu, thamë. Ku vjetë puna me i problem, shko, bona mërë të jërë dhe, fjëm kështë. Dere sa ta merë pozitën, pozicionin e vetë. Dere sa stabilizuat në tjelë, është në okej. Edhe kur fillon në aseru, edhe të apja fa frikën tjetër. Mirë po, kësi ti shoha pusha, nduk në të edhe me rohë. Unë e kom kur shoha ditë, që është du. Hajde o Fatos. Unë e di përgjigjën tone, po hajtë që po të presë me një. Kur janë izimi përbanti shumë dosane, dhe so që i po dhe prej tyne, lartësin që sëse në aeroplan së vëzaj në i korp, po edhe prej minit kom një redhone, definitivisht, e o reja të atërë. Nuk e di, unë e kom një fobi shumë të keqe, ditë nëse më shkojnë familja ose dikona, dhe në kështu me bujtë ose me nejtë ka 2-3 ditë, më kap një farë panike, rahje zemës në vaja dhe bona nervos shumë. Këpse? Nuk e dihi, smuj me najtë pa familje si gjithë, që interesant është. Ue... Mas shumë të tuta prej qenë dhe asë të panhur, asë të rgjë, se di dhe të njëtë me të ljuj me të qenë të shive, mu e mbojnë tërë. Unë në atërova një herë nga Vlorë më skafë për në Itali. To isha i shola, nuk vdes këtu, po ku të mri në brizit italiane, pëse thëshë edhe më ndonë një rast, fatkesi, unë është problemet në gjonë, po më apor në hojnë përshka qenë, edhe fundosemi. Kurse një rast nga Gjermania në për Kosovë, thëshë ishalla nuk ndonë dojnë fatkesi, nuk e kom fobi, atërimin, sa detin, të isha kur biken bi licej ose që fluturojke, të isha ishalla bjendo një fush edhe shpetojmë diska ma mirë në gjonë të plotë, se më ranë detin, nuk tje... Thash mos me anje ka ardhë për Gjermanisë në Kosovë. Po në? Thash mos ka ardhë me anje për Gjermanisë në Kosovë. Ja, na, me anje.